Glikoja shalqirit që do ju çmend. Ja dy mënyra si ta përgatisni shpejt në shtëpi. Do ju sillim dy mënyra se si ta përgatisni glikonë shalqiut në shtëpinë tuaj. Mënyra e parë, duhet 1 kg lëkurë shalqiri, 2 shkopa vanilje, 2 limona, 1 kg sheqer. Për të përfituar një reçel glikoje shalqiri sa më të mirë, së pari ju duhet një shalqim me lëkurë të trash, pasi ky reçel bëhet vetëm me të bardhën e lëkurës së shalqirit. Pasi ta prisni pjesën e jashtme e shilit të tij, priteni pjesën e bardhë në copa 1 cm të trash. Futini copat e shalqirit në tenxhere dhe zijeni për 10 minuta. Ndarroni ujin e nxehtë me ujë të ftohtë dhe zijeni përsëri për 10 minuta. Pastaj futini copat në tenxhere me ujë të ftohtë dhe ndarroni ujin 6 deri 8 herë për 24 orë. Për 1 kg shalqi duhet 1 kg sheqer kaf ose sipas dëshirës. Në tenxhere hidhet sheqeri dhe uji sa të mbulojë nivelin e sheqerit. Zijeni derisa të keni sherbetin e trash e pastaj hidhen copat e shalqinit. Më pas shtohet dhe vanilja dhe dy limonat e shtrydhur. Zijeni dhe për 20 minuta dhe fikeni zjarrin. Hiqeni shkumën dhe mbuloni tenxherën me nap derisa të ftohet. Ruajeni në frigorifer dhe servireni të ftohtë. Mënyra e dytë, duhet 1 kg lëkurë shalqiri të qëruar, 1 kg sheqer, 1/3 lugë kafe me vanilje dhe lëngun e 1 limoni. Për lëkurat e shalqirit, 2 lugë supë me gëlqere dhe 10 gota me ujë. Përgatitja. Pasi të qironi pjesën e shilit të jashtme të shalqirit, prisni pjesën e bardhë të lëkurave në kubik. Treteni 2 lugët e gëlqeres në 10 gota ujë dhe hidheni në të shalqirin e prerë në kubik. Lëreni shalqirin në ujin me gëlqere për 2 orë dhe më pas kullojeni dhe shpëlajeni me ujë të rrjedhshëm. Në një tenxhere hidhni pjesët e shalqirit, sheqerin dhe lëreni në zjarr të zihej ngadalë. Pasi fillon të trashet, shtoni vanilin, lëngun e limonit, përzijeni mirë dhe lëreni edhe 7 minuta të tjera në zjarr me temperaturë të ulët. Hiqeni nga zjarri dhe lëreni të ftohet plotësisht. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.